edhe gjithë burgosmi ton, në qovë se janë pa drejt, në qovë se janë të drejt, në drejtësi Allah inshallah imbronja, Rabbel Alamin. Edhe shumë na vjen keq nga deklaratat, edhe vazhdojmë prapë ku kemi ngel, nga deklaratat e asaj prokurorës të turpshme, që nuk e pat rrugës as një nga partit tona dalje ta kundërshtojë. As një as institucionet fetare, as politikës, as intelektuale, dalje dhe ti thoje asaj se nuk është rregull kjo. Pas ka pat ilahin mobilin e vetë, unë e ngoj ilahin. Pas ka patën filan hoxën, këjt në ingoj më gjallarë, se ne jemi musliman, e pas ka patu që kënë, po këjt kimi leta shaj, që qasi na jemi, komplet jemi kanën edhe, nuk i bim mas, ku është problemi? Po ku i mërë, si ju vjen mërë marë me dalë, t'i kush me thonë, shka, ta fjallë dë një rrugat që gjana, a fjallë dë një rrugat që nuk ka ditit shkolla, pa i që s'ka ditit shkolla dhe nuk i thotë këto fjallë, edhe qertë, politikanët udhecat tonë rrinë rahat, ani rrinë i rahat, nuk ka problem.